Mirëmbrëma gjithve të nderuar shikues, po fillojmë edicionin e lajmeve, por fillimisht ju njohim me ngjarjet kryesore të ditës së sotme. U mbajt konsultim publik për plotësim ndryshimin e projekt rregullorës së objekteve kulturo-sportive në Prizren. Vendosur qarkullimi i automjeteve nga Morini deri tek Ura mbi lumin Drin në Kuks. Qytetarët amerikanë të mahnitur me bukuritë, traditat dhe mikpritje në Opoj dhe Kosovë. Shiten banesa penthouse në aneksin e ri të kompleksit Eurocenter. Penthouset janë të ndërtuara me material të klasit të fundit, me një arkitekturë të veçantë dhe me hyrje personale. Ju ofrojmë penthouse me dimensione të ndryshme, prej 190 m2 deri 400 m2. Mos e humbis një rastin për të qenë pronari njërës nga këto rezidenca luksoze. Ndodhemi në zemër të Prizrenit në kompleksin Eurocenter. Të premtën është mbajtur konsultim publik për plotësim ndryshimin e projekt të rregullorës për mbikëqyrjen, menaxhimin dhe shfrytëzimin e objekteve publike, kulturore dhe sportive në Prizren. Para pjesëtarëve të shoqërisë civile dhe të tjerëve në sallën e mbledhjeve të kuvendit të Prizrenit, drejtori për kulturën dhe sport në Prizren Ade Morina, tha se ky konsultim publik i shërben artimit të një rregullore e legjitime për menaxhim sa më të suksesshëm të objekteve kulturore dhe atyre sportive nga dikasteri jon. Bordi është funksional, është votu, është me mandat, mirë po ju dini se për të gjitha pasojat, problemet, mos funksionimi, dëmet, apo pasoja tjera në këto objekte, e dini që bordi nuk është marrë thuja asnjëherë. Përveç se e kryjnë punën e vetë, e je për shembull një organizatë dhe ma për të gjitha ato obligime tjera të cilat gjatë shfrizimit apo menaxhimit të ndonjë organizate, bordi nuk ka më asnjë obligim mirët me këtë çështje, po mirët drejt për drejt në këtë rast menaxhmenti i drejtërisë për kulturën dhe sport. Prandaj e kemi pa të arsyeshme duke lecu punën edhe t'juj, duke ngarku pak punën tonë, por realisht kur ne i bashkë renditim të gjitha ato punë që bashkëpunojnë së bashku edhe me dikasterin e kulturës edhe rinisët e sportit, e kemi pa të arsyshme që të bashkë bisedojmë edhe të marim qofë shila, qofë rekomandime, qofë të dhe sugjerime për ta qitë këtë rregullore në asamble edhe për ta votu dhe pas votimit kjo rregullore tjetë realisht legjitime se si duhet menaxhohen objektet e dikasterit që e kemi fjalën për kulturën dhe sport. Tashmë jemi duke investuar jashtëzakonisht shumë në terrene sportive, në shtëpitë kulturës, jemi po ashtu edhe në rinovim të qendrës rinore, edhe duke pas parasysh që po na rritet në vazhdimsi numri i këtyre objekteve, po kemi dëshirë që normalisht ta kemi edhe e përkujdesim të këtyre objekteve, menaxhimin sa më të mirë, sepse paratë publike që po investojmë këtë rast në këto terrene sportive, qoftë në shtëpia kulturore, qoftë në objekte rinore, ta kemi në menaxhim më të drejtë për drejtë dhe normalisht të jemi në ata të cilët të kujdesim në mënyrën më të mirë të mundshme. Të pranishmit në këtë konsultim publik parashtruan pyetjes si dhe patën kërkesa të ndryshme rreth temës së këtij takimi. Në qoftë se momentin menaxhohet një objekt kulturor, rinor, sportiv prej individit personi, dhe me thoni menaxher që do tjetë, dhe me thoni përzgjedhur nga ana e komunës, atëherë sigur do të ketë pagesën, do të ketë një pagesë përfshirjes për që do tjetë i përfshim aty, po momentin kur organizata e menaxhon një objekt, për shembull si nesër mas nisë një klub sportiv, tash dhe si shambull për marë, e menaxhon një objekt, si e keni planifikuar, do të thonë, si është e planifikuar kjo, do të thonë, se momentin kur vjen si staf, atëherë e dim që se më herët qendra rinore më fol për qendra rinore, kanë qenë, do të thonë, trit që mbas udhëzimit në ligjit për rini, udhëzimin administrativ për rregullimin e qendrave rinore, ka qenë personi që është persona që e kanë menaxhuar deri moshën 24 vjeçare. Tash si do të jetë për jam të mendu për pjesën e qendrës rinore. Se tash për momentin nuk është vetëm qendra rinore dhe është pjesa e kulturës, sa e di, për momentin që shoh, e kjo është, domethënë ne kam çë dilemë veç. Pika 8.3, ku është të gjitha aktivitetet e organizatave
kuliron organizatat të dalja nga UQT-ja personat me aftësi kufizuar, kjo është, s'ka dyshim që është përnu për shëndit, ndoshta kisha dosht edhe me shtu edhe ndoshta me pas edhe ju para përsysh si drejtori, për shembull, nëse për 12 qershor aplikojmë për shfrytëzimin për 2-3 ditë apo për një aktivitet, për një datë caktuar aplikojmë dy organizata apo dy persona fizik. Rregullor është ndesh pika 6.4 me pikën 6.8.6. Ku thua se drejtoria, do më thonë është për menagjimin e objekteve sportive, shpizurë, kulturore dhe vinore, për 3 ditë dhe në një vit, të pika 6.4, ndërsa e njëta është të pika 8.6, ku thua se palet e interesuara që të shërën të shpizurën apsirat objekteve sportive, kulturore dhe vinore publike, për aktivitetet të tjera që nuk kanë të bëjnë në fushën e sportit, rinisë dhe të kulturës, që zgjasin deri në 3 ditë, ti drejtohen me kërkesë menaxherit të objektit. Ndërsa për aktivitetet që zgjasin më shumë se 3 ditë, deri në 1 vit ti drejtohen DKRS-s. Pra, unë peshoj këtu që është konflikt. Realisht. Pasi u fol për menaxhimin edhe përcaktimin e menaxherit, kisha dorë më ditë çu do të përcaktohet, a do të jetë menaxheri nga shoqëria civile apo edhe a do të ketë ndonjë mandat do më thënë për menagjim qoftë personi fizik, qoftë edhe organizata që do të merë në menagjim, edhe që do të jenë do më thënë procedurat organizata e cila shpre dëshiren për me menagju organizatën, për shemën këtë jarë organizatën rinore, pra edhe do të ketë mandat, qendrën rinore. Në pikën 99.8.6, thotë që ato që duhet dhe në 3 ditë të merën, të marrin leje vetëm në pjesën, vetëm të bëjnë kërkesë tek menaxheri i hapësirës që është prezant si shembull në këtë rast menaxheri i qendrës sinore. A kishte më qenë më mirë, më lehtë nëse kishte më qenë kërkesa direkt tek menaxheri, nëse na duhet edhe për më shumë me shfrytëzues si ojë që pa marr parasysh a kemi aktivitete kulturore dhe vinore apo jo, me qenë se menaxheri kishte më pas më të lehta mundësitë për me ditë hapësirën dhe kishte më qenë kërkesa edhe përgjigje më e shpejtë se sa me drejtu në drejtërie, drejtëria me diskutu me menagjerin. Të gjithë ata që diskutua në këtë takim morën përgjigjen nga drejtori Morina, ndërsa regulorja e re pritet të dërgohet në kuvent për miratim në një nga seancat e radhës. Shkaku i mosvënjes në funksion të urës së re mbi lumin Drin në Kukës, qarkullimi i automjeteve po shoqërohet me kolonat të gjata deri në Morinë. Kolonat të gjata mjetësh janë vënë re ditëve të fundit për gjatë gjithë segmentit nga ura vjetër mbi Drin deri në Morinë. Kjo për shkak të fluksit të lartë të mjetëve dhe mosvënjes në funksion të urës së re, për të cilën ende nuk ka një datë saktë se kur do të hapet për qarkullimin e mjetëve. Ndonse janë bërë disa testime dhe punimet të paktën sipas kompanisë koncesionare kanë përfunduar. Por për qytetarët e Kosovës kjo nuk është normale, duke kërkuar që urat të hapet me qëllim që muajt e mbetur të sezonit turistik të mos shoqërohen me kolona e pritje të gjatë në temperaturat të larta. Pak e çuditshme, se normal është dashtë me shfrytëzu sezonën me kalu knej pushus, po s'di. Përveç që është funksionale është edhe bllokume për lëvizje normale. O, kolonat e të moja, shumë kolona për sejpër. Këto kështë e me në shkurtu u dhëmë, po 1-2 minuta, bile më konë me lëqë urën sa më parë, i shkonë më mirë. Po këto edhe kolonë, adhe se pas kanë që urën hala, bëllë lërë kështë e povimi, po apet që të përna i bëjnë lukë. Kolonat më së shumë të kryon pas ditëve dhe në mbrëmje pas këthimit nga bregdeti pushueseve Kosovar, por edhe të këthimit të mërgjimtarëve që përdorin rrugën e kombit për të shkuar për pushime në Kosovë. Shtuar këtu edhe qarkullimit të mjetëve të tonazhit të rënd, nëse nuk hapet ura e re, kolonat e mjetëve do të jenë të pashmangshme dhe gjatë kushtet. Pasi ky muaj shënon edhe fluksin më të lartë të pushueseve kosovar në bregdetin shqiptar. Ndryshe, kohë më parë ishte hapur për qarkullim një rakursi në urën e re, mirë po shumë shpejt ishte mbyllur për qarkullim. Një grup qytetarësh të profesioneve të ndryshme nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të udhëhequr nga antropologja e mirënjohur Janet Reinek, ndodhën në një vizitë në vendin tonë në kuadër të një etnoturi. Ata janë të impresionuar me vendin tonë, në veçanti me zonën e Opojës së Dragashit. E
Antropologja minjor amerikane Janet Reinek së bashku me miqtë e saj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kuadër të etnoturit në Kosovë. Të premten kanë vizituar fshatin Bellobrad të Dragashit, ku ndodhet një nga valavicat më të vjetra në vendin tonë. Zonja Janet është mjaft e lidhur me Opojën, për të cilën thotë se është një vend tet i bukur përplot me histori, ndërsa admirim të veçantë shpreh për njerëzit në vendin tonë. Ajo thotë se sot vizituam një nga valavicat më të vjetra dhe ndër të vetmet në Kosovë, e cila ka nevojë që të ruhet dhe restaurohet që në të ardhmen të shërbejë dhe si atraksion turistik, për të cilën çështja ajo vetë është interesuar duke takuar ministrin e kulturës Herula Çeku dhe kryetarin e Dragashit Bexhet Gjeladini. Unë kam pasion për këtë vend, për Opojën. Është vend i bukur, po vend me shumë histori. Edhe kam pasion për njerëz në Kosovë edhe botënor, me kuptu çfarë pasioni ka në këta malë të qëshorit. Kam studiu këtu, kam jetu këtu në vitin 80, kam shkru disertacionin për doktorat në antropologi në temën e gjerbetit, migracion. Edhe dikimin e ty në jetën, në botë kuptim, në konservatizmi, në këtë trev. Do thot, po kuptoj Opojë shumë mirë e shumë thellë. Po një pik të krejt pasuni që ka këtu në këtë vend, është këtë muli. Këtë muli është prej 700 vjetë është këtu, ka funksionu deri 2007. Do thot, deri fri ka funksionu, është i vetmi në Kosovë që hala ka valëvic, ose shkombin që marron për tirqë. Edhe, po për koporone, është si një kostymi Opojës për burat, edhe tirqë, koporone dhe tirqë marrohet këtu. Kemi shumë dëshirë me prezervu këtë vend, Ministri i Kulturës e Kosovës është shumë me përkrahin, edhe qeveria në Dragash shumë i ka po përkrah këtë ide, do të bashkë punojmë me realizu, me përmirësu, me ndreq pak, edhe në qëse ka mundësi me lëshu ujen këtu për sëri, me pas gjallë ujen, ljuma, me kalu këtu. Se kur kalon, kur kam jetu këtu në vitin 80, kjo ka funksionu në tri aspekti, ka qenë edhe për dru, me qaru dru, sharu drunin, edhe për gru, kolomoq, gru, me mil, simuli, plus qatë valëvic, shkeltor, me marë leshin e djelit, edhe me bo dy dit e dy net pandër prej me shkel qatë qatlesh, edhe marrohet koporone tjirë që tjera. Hala janë ato senat, është një pasuni për Kosovë që njerës duhet me kuptu edhe me vizitu kërë ndreqmi. Kam dëshirë që ato që vinë prej Prishtinës, në hiking dhe gurizi, qëto shtunën vinë me autobus, shkojnë në Opojë nalt aty për hiking, edhe kthehen knaqen, kthehen në Prishtinë, po nuk shofin Opojë. Opojë, Gora, komune Dragashit, ka shumë shatra, e qëto shati ka personaliteti vjetë, ka pasunit vetë, edhe është domosdoshëm që shqiptarë që janë këtu në këtë Kosovë me pa këtë vend, me hangër djathën e sharit që prodhohet këtu kashi rrugës, edhe me pa qëtë bukuri që ka, plus ato të huajt ka daldale, me tregu botën e jashme që ka këtu në këtë Kosovë, sidomos në këtë vend i special në Kosovë, Opojë. Pjesë e ekspeditës së dytë të këtij etnoturi janë qytetarë nga vende të ndryshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët po kalojnë momente impresive gjatë vizitave vendeve të ndryshme, ndërsa kanë qenë të ftuar edhe në ahengje familjare në Opojë dhe kanë ndjekur nga afër dhe janë shoqëruar edhe me pjesëmarrësit e festivalit tradicional ballkanik Opojë Vallëzon, tregon zonja Janet. Ajo bën të ditur se tashëtutje do të jetë edhe banorja më re e Kosovës dhe do të vazhdojë jetën e saj në vendin tonë. Këta miqtë mija janë prej Amerikës, Australis, Kroacis edhe Turqis edhe shumë vendit Amerikës. Jemi mbledh këtu këtë javë, kemi nisë me një dasëm dje në fshatin Kosovë,
topojes, janë të knaqër tepër, ama ka qenë diçka si ëndër ka qenë për ta. Kemi pas me kongë me dhe valë, me gra tani zula, lodra, orë, mas orë, këcim, një farë bukuri, një farë entuziasm prej gjithve. Masë ne kemi pas festival Opoja Valzon, pram është trinet festival Opoja Valzon, me grupët prej Balkanit, edhe aty ka qenë bukurit madhë, plus masë ne kemi shku, kemi valzu madhë rinia prej ato vende tjera, prej Malezi, prej Polonie, prej Qipër, prej shumë vende, zbashku kemi valzu deri në 12 nata, pram, me rinia, nuk e kam pa një jetën tem, rinia maj gjaluar, maj lumëtur, krejt zbashku kemi valzu, vendet ndryshme. Për mu, ajo është të manë humanitet. Këtu po gjej humanitet, kam vendosë, me jetu tash në Kosovë, kanë pjetë banes në Prishtinë, do të prunoj aty edhe këtu në poj, se edu Kosovën ka qëmë që s'po muj me najtë ma në Amerikë. E prunari i Valavicës, Sabir Shefiku, ndjeti lumëtur për këtë vizit të këtyre misafireve të veçantë dhe shpreson se institucionet të nxitura dhe nga zonja Xhenet do të mbështesin realizimin në ndonje projekti për rifunksionalizimin e Valavicës. E qëtë në vekë. So then you take that yarn, we call it yarn, and you spin. Jo bot pizgunit vek, ose in Valavic këtu në trash ato rrin trash, ose duhet me qo të tërzia me ekip. Ndragash, mbrojt. Që sa ko e keni? Kur është punuar? To, këmë punu, ka bo aki që ja vazh vjetë. E tepër ka, ja vazh vjetë e tepër gjekëm. To, gjekëm kip. Por më nga të njo, të ku prishë këtë, jenë të marru ka të ka dalë. Dhe komuna të rëgashit, po të më mundësuë pak. Po ka nevoj edhe jagën me drejtuë. I e ti kryesorë nëllë, e me pru të poshtë, aty qeveria Kosovët me gjithë komunën të rëgashit. Sot keni në vizit një delegacion nga shtetë bashkurat Amerikës, si për ndijeni? Po mirë, me gjenetën mirë, po mirën veç mirë. U konë, gjitha erë u konë, jo njerë, po u konë janë i të tërë këtë u konë, të të Valavica janë, të mojnë. Se pëndjenë mirë në Kosovë dhe sidomos me Sopojanëve, e thana dhe Joy Membran dhe Iron Staron. It's been amazing coming here. I'm a world dance for humanity. E mrekullueshme të vish këtu. Jam një valtare botërore për humanizëm, pjesëmarrëse me Xhenet, me të cilën kemi ardhur këtu nga Kalifornia. Nuk kam ditur shumë për Kosovën. Prej që kam ardhur, ndjej se kam mësuar shumë gjëra rreth Kosovës. Për 5 ditë sa isha këtu, ishte shumë interesante dhe të gjithë ishin shumë mikpritës dhe të gatshëm për të shpjeguar traditat dhe kulturën. Unë jam një mësuese dhe dua që të gjitha këto që kam mësuar për këtë vend, t'ua përcjell edhe fëmijëve, nxënësve të mi dhe gjithë botës. Unë shoh këtu vetëm një njerëz që duan familjet e tyre, ju pëlqen të mbajnë kulturën dhe traditat e tyre të gjalla dhe vetëm bukurinë në çdo vend. Një vend i bukur me njerëz të bukur. Just beauty everywhere. Just a beautiful, beautiful place with beautiful people. So the trip has been really enjoyable and wonderful. Ishte shumë bukur dhe argëtuese. Me të vërtet nuk kam ditur shumë për Kosovën, pare se të vija, por është një vend shumë interesant. Gjëja më interesante e këti vendi është se mund të shohim se është duke ndryshuar shumë shpejt. Ne, kur erdhëm në Opoj, na është thënë se është një vend i izoluar dhe shumë larg qytetit, por kur mbërritëm këtu, pam se ka shumë fëmijë që shkojnë dhe vinë nga Vjena dhe pjesë tjera të Evropës. Pastaj dasmat janë shumë punë të mëdha, muzika është e jashtëzakonshme, fëmijët janë duke praktikuar gjuhën angleze, andaj është shumë interesante ti shohësh. E kuptoj që lidera jonë, Xhenet, dëshiron të ruaj kulturën vendase. Kemi parë rrethin e famshëm të 19 valleve, të ashtu quajtura kallçoja. Por janë burrat e moshuar që vallëzojnë, jo të rinjtë, se nuk e din vallën shumë mirë. Njerëzit këtu janë shumë miqësorë dhe të sjellshëm, sidomos ata të moshuarit. Diçka që më ka pëlqyer në Prizren edhe këtu, është se të gjithë e shijojnë qendrën në mbrëmje, duke shkuar në restorante e kafeteri. Kemi qenë për të parë performancën muzikore, ishte një grup muzikor, të gjithë ishin duke vallëzuar, një grumbullim i madh i njerëzve. Everyone is dancing, a big gathering.
Shoqëruesja gjatë këtij etnoturi, Arlinda Shatri, tha se përveç Opojës do të eksplorohen edhe vendet të tjera në Kosovë, duke e quajtur si përçafimi i kulturës sonë nga misafiret amerikan, për të cilët tha se janë jashtëzakonisht të kënaqur me atë se çfarë po shohin dhe përjetojnë në Opojë Gjetiu. Së bashku me Gjenet, prej vitit kaluam kemi pas kjo shtur i dy që e bojmë, turi jonë quhet vetëse etnotur, dhe me thonë që na vese dalim në fshatrat ndryshme të Dragashit, të Opojës, edhe në fshatrat ndryshme të Hasit ose të Prizrenit, edhe eksplorojmë vendin në forma më të ndryshme se sa vetëm me pa, po si shqiet edhe këto na vizitum vetëse një Valjevic, vizitum procesin e si krijo djathi, po jo vetëm këto, po ne do të kemi muzejet e tjera që do të shohim edhe mulej tjerë, do të shohim edhe muzej etnografik, ku do të eksperimentojmë më afër edhe vendin, po edhe në një formë tjetër për këta amerikanët, grupin amerikanët do tjetë një përçafim e kulturën në Kosovarën, do shta me thanë si shqiptare këto në Kosovë, përshka këse është herë atyre e parë që vinë në Kosovë. Gjdo vetë ne mundohemi që të bim një grup më ndryshe pe tjetërit, që janë valtarë, kryesisht, po kanë profesionet ndryshme dhe format ndryshme kanë dëgju për Kosovën, po ndoshta nuk kanë një dijet aqë të madhe se qka është Kosova, ose si duke njerës që jetojnë Kosovë, qëfar kulturë kemi. Kështë që kjo është një formë shumë e mirë që nani e bashkojmë kulturën, po edhe njëtë në kohë eksplorojmë ata bashkë me ta. Ta vizitorë në thanë se janë të impresionuar me atë se qëfar përshojnë njerëzit që po takojnë mikpritjen që po ju bëtë dhe gjëra tjera, sidomos në këtë stinë dverës, kur kemi edhe festival dhe Dragash, por kemi edhe ardhin e diasporës. Që po ju thojnë ata ju? Ju duke shumë interesante në fakt që na i kemi një stil pak më ndryshe dasmave, për shembull, kur shohin nusen një formë të dreqes, ndoshta rregullimit pak më ndryshe, kanë pyetje shumë lloj-llojshme pse duket kështu nusja, pse nusja nuk është nuk po vjen vetë burri, nuk më marr tu, po do të më shku krushit më marr. Kanë pyetje lloj-llojshme, po i duket shumë interesante vetë forma e dasma, ndoshta me thonë mas pari, po edhe se si mërkimtar tonë kontribojnë kaq shumë në vendin tonë, se e kemi po edhe këta e kanë vrejt edhe pe fotografive të vjetra edhe tash si duket Kosova, edhe ka shumica në kohës e veç më pysin pse shpia duken kaq të bukra në ditë, sa me kjo normal marë parasysh që edhe punës mërkimtarve që kontribojnë në vendin tonë, e jemi shumë falenderoz tyne. Po, të regojnë shumë shperë që edhe rallë herë ndodhë kjo në Amerikë që dikush të migroj e të pasaj edhe të kontribojnë vendin e tyre qysh si e kemi në traditën në Kosovë. Përveç Valjevicës e vjetër është vizituar edhe një mullim mbi 200 vjeçar në këtë lokalitet, si dhe janë njohur me procesin e prodhimit të djathit në një familje opojane të këti lokaliteti. Të premton në kuadrë të aktiviteteve me rastin e ditës memorialet të policëve të rënë në krye të detyrës, drejtori i drejtorisë rajonale të policisë në Prizren, kolonel Fatona Alia, me stafin e ti, kanë realizuar vizita në familjet e zyrtarve policor të rënë në krye të detyrës zyrtare Sami Thaqi dhe Ilir Lapatinca. Me këtë rast, koloneli Alia u shprej para familjarve se jemi këtu për të nderuar kujtimin e të dashurve tuaj që kanë dhënë jetën e tyre në shërbim të Atdheut dhe komunitetit. Është një moment i dhimbshëm dhe i mbushur me respekt, por edhe me një mirënjohje të thellë për sakrificat që ata bënë. Ata me përkushtim dhe guxim e dhanë jetën e tyre për një kauzë më të madhe, për të siguruar një të ardhme më të mirë për të gjithë ne. Angazhimi ynë për të nderuar dhe për të mbajtur në kujtes do të vazhdoj dhe ne do të punojmë për të siguruar që sakrificat e tyre të mos harohen kur, thuhet në njoftimin e zyrës për informim publik të drejtorisë rajonale të policisë në Prizren. Vazhdim të këtij edicioni të nderuar shikues, ju përcjellim të tjera informacione të ditës së sotme.
Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka kujtuar heroin Enver Zymeri dhe të gjithë policët të rënë në detyrë. Ajo ka thënë se guximi i policëve të rënë në detyrë është shembull i shërbimit për atë dhe. 23 policët të rënë presidentja i ka quajtur krenari për Kosovën. Guximi, përkushtimi dhe profesionalizmi i tij dhe kolegëve të rënë në detyrë janë shembull i shërbimit dhe sakrificës për atë dhe. Trashëgimia e tyre është testamenti i ndershmërisë, qëndrueshmërisë dhe patriotizmit. Në këtë ditë i kujtojmë edhe të gjithë policët të rënë në krye të detyrës që nga themelimi i policisë së Kosovës. Ata janë deri krenaria dhe përpjekja për ndërtimin e një Kosove të sigurt për të gjithë, ka thënë Osmani. Këshilli i Bashkimit Evropian ka vendosur që t'ia zgjas mandatin emisarit evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak deri më 31 janar të vitit 2025. Kështu u bë ditur përmes një njoftimi publik nga Këshilli i Bashkimit Evropian. Miroslav Lajçakut, përfaqësuesit special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi dhe për çështjet tjera rajonale të Ballkanit Perëndimor, i është vazhduar mandati deri më 31 janar të vitit 2025, thuhet në vendim. Lajçak ishte emëruar si përfaqësues special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi gjatë vitit 2020. Ai Vorav do të jetë përfaqësues i posaçëm i Bashkimit Evropian në Kosovë. Kështu bëhet e ditur në një postim në platformën X të zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë. Zyrtare, diplomati estonez Ai Vorav do të jetë përfaqësues i ri special i BE-s në Kosovë duke filluar nga 1 shtatori i këtij viti, thuhet në njoftim. Tutje thuhet se ai do të udhëhesh përpjekjet për të promovuar një Kosovë të qëndrueshme, paqësore, demokratike dhe multietnike dhe do të mbështesë perspektivën evropiane të Kosovës. Për emrimin e tij ka njoftuar edhe Këshilli i Bashkimit Evropian. Umbajt konsultim publik për plotësim ndryshimin e projekt rregullore së objekteve kulturo-sportive në Prizren. Në tërsohë qarkullimi automjeteve nga Morini deri tek Ura mbi lumin Drin në Kuks. Qytetarët Amerikanët manitur me bukuritë, traditat dhe mikpritje në Opoj dhe Kosovë. Këtu kemi përfunduar të edicion të lajmeve të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim.